Gati. Go. Hey, mbrëma. Sot kemi disa produkte të reja që kam marrë dhe dua që t'i provoj. Kjo është një gimbal Insta 360 Flow 2 Pro Creator Kit. Përdor inteligjencën artificiale. Kemi një mouse ergonomik ky të të shlodh dorën, në qoftë se do që të rrish shumë orë në kompjuter. Kemi një mikrofon të Hollyland Lark M2S. Dhe ky është një mikrofon wireless. Duhet provuar dhe ky në video, si do na dalin video me këtë mikrofon. Kemi edhe një kasë për SSD, që mund ta përdorësh memorie të jashtme. Shumë e shpejtë, është 40 GB për sekondë, është pothuajse sa memoria e kompjuterit tuaj. Jo memoria, më fal, sa shpejtësia e kompjuterit tuaj. Kemi dhe një pad termik të Arctic TP3 Thermal Pad. Gati. Go.